Vetëmi indikator, na që e përdorim, është indikator i otërës. Otër, e keni këto opcionin nalt, të mi shtu indikator strategjis, otër, për ndryshë e thonë average true range. Në më thonë, ta PSPG e ditoj qka, po qka shërben që kjo otërë, ose qka është ma sakt otërë. Për shambull, nëse marrëm na një perë si të satë që fën, këtë rast, edhe e shojmë, pëzojmë me time frame një orë, sa ka pas levizje, për shambull, mena 24 orë, për shambull. Zakonisht mena 24 orë, kjo ka levizje 80 pipa. Po nëse e marrëm një farë perë tjetër, si GBP AUD, në këtë rast, edhe e shojmë 24 orë që në këtyne, GBP AUD-it, për shambull, sa ka mujtë me pas levizje, kjo mena 24 orë, si rast, këtu ndryshojnë shumë. Këtu del 300. Edhe, këtë dalim i madhë, nëse na shojmë si në pamje, pamja struktura a njej, trendi e këtë pika që i kemi cekën trajnim. Po për shambull, format, edhe numrat onash, qëta numrat onash, do më levizet e pipsa, ndryshojnë piperit e mper. Si kemi per që ka voltajë matë mëdhaja, kemi per që ka voltajë matë vogla. Pa marë parasysh edhe pse në pamje mundet më dokë shumë e vogël. Për shambull, me 15 minuta edhe pse forma si form doket e njejt, po të numrat kemi ndryshime. Me 4 orë forma si form okeja, petë që ato regula i përmban, higher highsat, higher lowsat e kajtë këto. Po, ideja është që ka una pamjes vizuele, kajtë kandelat doken do më thonë që kanë rritje të mdhaja shumë. Po ta është, na duhet më siguru mirë në qëfar time frame a kemi rritje dhe në bost pipsave sos kemi rritje. Edhe qka bënë autorja? Autorja ta merë qmimin mesatar, për shambull, kërë klikojmë këtu dyher, mi marë mi editu autorën, te style-i mas pare i bojmë gjyrë në verdh, për shambull, që e kemi njëtë si bazë, edhe te input-si e kemi 15, do më kënë numri 15, edhe smoothing MA i bjen exponential moving average, do më thonë, kjo e matë levizin mesatarët 15 kandelave të fundit. Do më këtë mati e bën autorja. Edhe, tash, arsyja pse na përdorim autorën, është për na përdorim vetëm për vendosin e stop lossit, jo take profitave ose ceneve tjera. As nuk na tregon kjo për monis buy, as për maros sell, as kur gjëjq. Thjesht e matë levizin, edhe na përdorim për levizet stop lossit. Për shambull, sarë që kemi të rritjet autorës, sërë kemi levizje autorës, rritje këtë nalt, ka una e grafit kemi pas, do më thonë, voltaj, ose impulse. Këtu kemi pas për shambull voltaj, ose impuls, edhe këtu kemi pas rritje të autorës. Sërë fillon autorëja mu ullë, do më thonë me pas rënje, këtu fillon me pas koreksion. I bje që levizjet mesatare për pipsa, jënë të zvoglu, kështu të bo matë vogla. Këtu kemi pas rritje, këtu kemi pas rëmje, të atërës, këtë rast. Edhe, sërë që rëmja atërës, që për shamë në rastit tjetër, këtu kemi pas rëmje të atërës, këtu kemi pas koreksione, ose pauzime. Edhe këtu, kja do më thonë e të regon qëto levizjet mesatare. Nuk do më thonë drejtimit buy ose sell, po të jeshtë ato impulset edhe koreksionet. Kur të regu është të njësë, kur të pas pauzime. Supozojmë që kemi vendosë, do më thonë, na me hy, pa analisë po bojmë këto, supozojmë që kemi vendosë me hy na sell të kjo pjesa. Nëse na kemi vendosë me hy sell të kjo, na zakonisht, nëse dojmë milion stop lossin me një orë, na lojmë, pëzojmë, e këqymë qmimin aktual të atërës, do në të numri këtu, momentalisht, kja po të regon që 103, është do më thonë levizja mesatarë brenda 15 orëve të fundit, edhe këto 103 do më thonë na lojmë për shamë stop lossin afersisht diku 300, e bojmë her 3. Pse her 3 se na thojmë, okej, stop lossin dojmë milion në qatë pik, so 3 her mesatarja e aktuale ko. Edhe kjo neve në bëndë, do më thonë, nëse na imi gabim, do më thonë, gabim du mui më konë so 3 her mesatarja jonë, edhe gabimi jonë do më thonë atërë, okej, nalën minus se tregu ka potencial me ndryshu strukturë. Tjeftë ta jep një farëlej sigurie që të pak të në mos me ta nëllë me njëherë edhe me vazhdu me njëherë afto salë. Edhe pse ka rase që prapë bënë edhe ma të rë, për ideja është që mundohet sot do pak me një gjost
pak më të madhe me t'i ndalë që ato dhe stop lossin që kemi prejken minus edhe me ndalë në take profit. Si regull dhe mund vetëm për vendoset. Ate take profit i vendoset në basë elementeve tjera, për shembull Fibonacci, Rising Wage dhe këtu në pjesëve tjera. Po, përgjithsi, autorja vendosën këtë formë. Nëse na dojmë, nëse ju një loj traktarit me 15 minuta, mundi me bodhën këtë formë, edhe me 15 minuta me shku, thjesht varë, do më thonë, ajni, do më traktar, që i kemi cek ato 5 lojt e traktarve, ajni traktar scalping, ajni day trading, ajni hybrid trader, ajni swing trader, apo investitor, do më thonë. Nëse i një traktar me 15 minuta, atë e shkani me mesatarën e 15 minutave, që i bjene kemi 44 të kjo rasti, 44 her 3 i bjene diku 88, 120 diku do më thonë, edhe kja do në ti pret që mrena, jo 15 minutave, po mrena 45 minutave, ose mrena 1 orë, ose me dollë minus, ose me dollë fitim. Kja vore ta shpallaj traktore jeni, edhe cilin e preferoni ju ma shumë prej personalitetit juj. Nuk ka ne lloj cilë është më mirë apo më keqja, por këtë varet prej personalitetit juve çka ju vendosni. Besoj që është e qartë, nëse keni ndaj pyetje diçka që ku marrë me cek, vetëm moni më shtutë komentet, edhe besoj ju përgjigjna secilit ose shkruani në privat atë diçka. Nëse ka nevojë e ribëj edhe një herë këtë video, do më shpjegoj edhe një herë pak më qartë, varësisht prej pyetjeve që i bëni, se aty bos pyetjeve unë e di ku kum gec ose ku kum bune pa ndaj paqartësi diçka rreth këto ne pikëve. Edhe besoj që me këto mjafton, edhe shumë e qartë edhe për ju. Faleminderit shumë e traktim sa më të këndshëm.